Tre fëmijë mi kanë dhuruar, Ariola Demiri e lodhur nga kritikat për Photoshop. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Aktori Ariola Demiri duket se është lodhur nga komentet negative dhe kritikat e ndjekësve, të cilëve ka vendosur t'u përgjigjet përsëri me një deklaratë publike. Në një video të publikuar në Instastory, aktori a shkruan se nuk ka nevojë të fshihet nga ndjekësit, duke ju rikujtuar se ka lindur 3 fëmijë. Më tej ajo ju kërkon ndjekësve të mos komentojnë në fotot e saj, duke sqaruar edhe editimet që ju ka bërë fotove që ka postuar. Nuk kam nevojë për filtra as për Photoshop për t'u fshehur nga ju. Unë dua veten me të gjithë imperfeksionin tim. Perfect. Mos haroni 3 fëmijë njerëz, nuk mi kanë dhuruar, i kam lindur unë. Do kem stria, celulit dhe kjo as ma heq e as ma shton bukurinë. Mjaft komentuan mbi fotot e mia sikur kam zbukuruar një zombi me efekte. Kam zbukuruar thjesht ngjyrat e fotos. Na keni lodhur me këtë gjyqin e komenteve si ti jeni profesionist te editimit të fotove. Filloni punoni diku më mirë, shkruan Ariola Demiri. Ishbanoria Big Brother VIP është njëstruar shpesh nga ndjekësit për përdorimin e Photoshopit dhe filtrave. Ishbanoria Big Brother VIP publikoi kohë më parë në Instastory. Foto në një ndjekse bashkangjitur me një status, ajo ishtë kundër përgjigjur publikut komentit të ndjekses duke i këshiluar që të meret me veten e saj. Do i kushtoj pa kokë sa zonjës këtu që ja pas kam shpifur me një bindje befasuese më bëri si ku qedrën e shrekut. Thua ti se kam dal të shes mënd të bukuri dhe kjo zonja e indinjuar që s'ma bëndo tak dhe ka frik që nuk ju shikoj komentin fantastik, a thua se ka bërë gjetjen e vitit. Mirë kjo, po na flet në emër të popullit, e kanë lëshuar Shqiprinë të gjithë në azil, po shikojnë nga e shpifura ime. Po e hiperbolizon me kilometra larë krahasimin me fusha e male mbi bukurin, apo ku ta di unë. O, ku ju qonë mushka, shikoni veten, merruni me veten, se nuk ju del koha për mua, shkruan Ariola. Ndërkohë ndjekësja në komentin e saj akuzon të Ariolën për përdorimin e filtrave. Ti moj motër mund të përdorësh dhe maman e filtrave, ama ne si popull e kemi shikuar gati 5 muaj çdo ditë live në televizion dhe ti je male e kodra e fushat e mëdhaja të tropojës larka saj që nxjerr filtra. Na e shpife seriozisht, i pas këdhe taks të mbyllur dhe do na fshish komentin, shkruan të ndjekësja. Mëtej aktoria publikoi dhe një video ku shprej se nuk e kupton frustrimin e femrave ndaj editimit të fotove. Ajo ironizon duke i thënë ndjekseve të saj të përdorin gjithashtu filtra për të përmirësuar shpirtin dhe pamjen. Kam shumë kohë që nuk po e kuptoj frustrimin e femrave ndaj editimit të fotove, se nuk e kam shpikur unë, e ka shpikur dikush tjetër që ta përdorim ne. Por pse nuk i përdorni të njëjtat filtra që përdor unë, përdorini dhe ju. Mos u ndjeni keq, mos u ndjeni të frustruara, ndoshta ju përmirësojnë edhe shpirtin edhe pamjen, edhe pak më pozitiv. Shprehej Ariola. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.